Miqtë e emisionit Fol, përshëndetje. Ju flas nga Vlora, qyteti flamurit, po sot ne nuk kemi ardhur për të folur për pavarësinë e Vlorës. Jo, dhe gjithë Shqipërisë. Jo, kemi ardhur sot të flasim për 10 familje vlonjate që kanë dalë në qiell të hapur. Kanë dalë për shkak se këtu ku ndodhem unë, në një nga lagjet më të vjetra të Vlorës, mbi 100 vite, që të kohës luftës parë botërore, do të kalojë pikërisht gjurma e rrugës që lidh rrugën transballkanike me portin e Vlorës. Familjet janë në qiell të hapur, sepse qeveria u ka alokuar një çmim qesharak për banesat e tyre. Me aq para, thon banorët, nuk mund blihet dot një dhomë, një banjo, e jo më të blihet një hyrje në Vlorë ku çmimet kanë shkuar mbi 1.500-2.000 euro. Ktu ku jam unë, jam fiks rreth 200 metra nga deti. Imaginoni në këtë zonë, qeveria jep për trual, për 1 metër trual, rreth 69.000 lekë të vjetra. Se çfarë mund bësh me aq para? Nëse unë kam marrë disa nga banorët, sepse një pjesë enden rrugëve të Vlorës për gjithë shtëpi me qera. Faleminderit që jeni me mua sot. Faleminderit. Tani nuk e di me këtë do ta filloj. Flas dot ku ti jam. Me balla, biçë. Po s'ka problem. Ajt sa ke mundsi. Si të quaj? Më quaj Fatmir Sulejmani. Jam banor civil vjetër i kësaj lagje. E qartë. I thash drejt ato që thash? Shumë mirë dhe shumë qartë. Edhe bravo qofë. Pra ju jeni mbi 100 vite këtu, banor autokton në këto? Në këtë trual ku ne kemi vendosur karriget. Kur e morët vesh si informacion? Si informacion e kemi marrë vesh këtu e 3 vjetë, 4 vjetë pare që u fillon prishtë e aty para kësa ndërtesës, që u prishtë shumë banesa. E thanë do të fillon dhe juaja, ndërtesa tona këtu. Po, fërëm, sepse nuk i likuiduan, nuk dhanë para, s'kishin para për të dhënë. Por neve nuk kemi dakord me çmimin që kanë dhënë ata, sepse këtu ka vajtur metri në maj fare. Sa është konkretisht? Unë thash deri këtu nëse në qoftë se fillojnë punimet është e pakta me 2000 euro që në themele. 2000 euro në themele? Pa. Sa ju jep qeveria ju? Ne qeveria në 520.000 lek. 520.000 lek. 520.000 lek? Çmimi real 2000 euro i shpive? I shpive, në me thënë, tre fishi më i lartë çmimit. I lutem sa qeveris të jedhi sy kësa zonë sonë këtu, këtyre njerëzve që janë për jashta, janë të vojtu, se nesë në qofë se do filloj prisha këtu, nuk di ku të venë, nuk di ku të fusi kokën me këtë çmim që kanë. Ku kanë shkuar ata që ju është prisht pitë? Do thëmë drejtë nuk e di se unë s'kam qenë këtu. Edhe ti vetëm keq. Nuk kam qenë këtu se kam qenë pa qejf. Edhe jam pa qejf. Kam qenë në spital edhe. Edhe erdhe të dëgjosh këtë lajm të trisht. Sa kohë ku ju kanë lënë? Po. Ultimatumi ishte për sot ditë e fundit. Sot ishte ditë e fundit? Po. Që nga momenti në moment mund vinë fatrama. 19 prill ishte ditë e fundit, ultimatumi i ditës që do të filloj prishja. Prandaj para një javësh ishim në bashki, na than fjalë të mira, mos u mërzisni, por na than fjalë të mira për pagimin që do pagojnë me këtë çmim, por jo për kurse neve nuk pranuan për çmimin. Do me thënë ju do merrni lekët pasi të prishën shtëpia? Pe kështu që mendonin ata, por ne nuk lëvizim fare pa likuidua, pa marr ato të ardhurat. Kurse më mirë të na japi shtëpi, të mbledhni mendin se sa të majmë ato legët. Pra ju kërkoni shtëpi? Po kërkojnë shtëpi, jo legët. U prish shtëpia? Na e jemi shtëpi. Nuk tonë. U prish shtëpia, na e shtëpi. Êshtë gja, më e mirë në botë, më e si qërë. Êshtë edhe logike, sepse në Tiranë, për shumull, shumë persona që preken nga projekta, i qojnë tek 5 maj. Pra ka shteti i shtëpi. Nëse kjo është çështje tjetër pastaj që ju duhet ta negocioni me shtetin. I keni dërguar shkresë kryeministrit, sepse ai gjithmonë thotë që ca gjëra bëhen pas kurrizit. Kur neve jemi të lidhur me bashkinë, bashkia është koka dhe shtëpia dhe babai i Vlorës, ne kemi bashkinë, s'kemi Tiranë. Ne kemi të drejtë të vemi në bashki të ankohemi në Tiranë. Procesi gjyqësor e keni hapur?
Proceste gjyqësore. Po çfarë do hapi ka më më keq edhe të hapi në gjyqë për shembull. Do dhe lek do të hardha, ne s'kemi lek të hapim gjyqë. Se të hapësh një gjyqë do dhe lek ne nuk është muhabeti, kemi lek neve dhe hapim një gjyqë edhe do ti futemi kësa valles. Më këtona be, janë disa gjera që kemi punuar me djerës të balit, jemi njerës të sinqert, me ato lek që punojme, ato ushqemi hambuk, pagojmë drita, uj, gaz, a janë këto të gjitha faturat, nuk kemi bozhllit e shteti për shumë këto gjera. Po tani të pagojmë dhe apo një avokat, të apim gjyqë për avokatin, po do leka ishë. Na këtoneve nuk kemi apur asin lojgjeje. Prandaj, është e mira që të edhi një sy bashkia, se bashkia ka ndërtesa plot bosh, që ka bërë, si që kemi ne këptu të në epi ndërtesa, ta së postoj direkt, ose të në japë me të një shmim të arsyshim që të në të blemi shtëpi. Pra, bashkia i ka mundësit, ka hapsira, po, ka mundësi, po, bashkia ka mundësi plot, ka mundësi bashkia, bashkia mund të thotë edhe këtë punë, këtu ka vënd të bëjmë palate, një zonë të kësaj këtu, bashkia do thotë, sa veta janë këtu, 15 familje, 15 tyri në këto, ne do qëndrëme qëra 3 vjetë, 4 vjetë, e do vim prapë në zonë ku kemi lindur, ku kemi rritu, se shpirtin adhëm këtu ne unë duhet të vdes këtu, vëlla nuk duhet të vdes në vënd tjetër. Sa veta bëjni në shtëpi, në familje? Po, bëjmi 4 veta. Pra 4 veta ju, me sa leku ka dhënë qeveria? Me 520 ku do vetëm. Sa e kesi për faqin e shtëpis? Sa do marrësh nga shteti? Sa të kanë dhënë? Po, deri tani e mua s'më kanë bërë asnjë gjë, se nuk dua të flas shumë gjëra. Pra deri tani ti nuk e di se sa do marrësh? Jo, nuk di gjë. Nuk e se ke parë veten tek lista e... Nuk di gjë, di që kam kaq metra, po nuk di, se s'më ka ardhur çmimi. Sa metra ke shtëpi? I kam bi 115 metra. 115 metra, ti merë diku ke 56.000 euro, 55.000 euro, sa i bje? Ato 55.000 euro që kam, bashkia ka shtëpije, të mbaj lekë dhe më japë për shpi. Unë jam i regullë për këtë punë. Kurse të tjerë të nuk i leverdisë. Shumë e drejtë. Të tjerë nuk i leverdisë. Që do bëj? A i shoku ati me 27 me 30.000 euro. Folë mua ati me qa do bëjnë ata. Por edhe me 55.000 euro, me 2.000 euro metri katëror, tu s'ke qa të bësh? Bashkia ato shtëpi që ka bashkia të bashkisë që japin ata tani, a që shmimi, ata që janë pas tre, ju i thot 5.000 euro si në dorë, dhe të pagosh nga 170 euro shdo muaj për 30 vjetë. Kurse unë i kam ato 55.000 euro që bërna shpiku për 30 vjetë. Pa e ato shpite mi, ma legë mi e shpi mua. Pra ti po thua që ty s'po të trajtojnë asi personat e pastret Vlorës, që marrin shtëpi tek banesa sociale. Asë në atë stat nuk ju kanë dhënë. Atë stat dua unë, si Fatmir, dua, sa bënë kaqë, unë në lekët i kam të asaj për shumë, kurse kështë shokët e mi, unë janë dhe akord me shokët, se unë do marrë shtëpi, për shokët e mi që do marrin, me lekët që së 26 ka për të maraj, 30 ka këj. Më këptona për jo, e vim puna dhe këtos nuk këtim, do në japin o zë në japin. Në rastin më të mirë në Vlorë, sa çmimi më i ullët këtu? Mua më thanë, diku ke 900 euro, më e ullëta, 1.000 euro. 1.100 euro, 1.100? Në rritën, të gjitha. Sa është më e ullëta çmimi këtu? Çmimi më i ullët këtu është 1.100 euro, më e ullëta që ta marim... Që do të thotë, në rastin më të mirë zotria, 55 metra do marim? Që ta marim në Puzmezin, apo ta marim të shkolle muzikës. Këtu nuk flitet fare, sepse këtu ka vajtur 2.000 euro, metri katrorit, i shtëpis dhe 3.000-4.000 euro i dyqanit. Është një çmenduri. Aq më tepër që jeni 200 metra nga deti. Ju duhet ishi bashkë i vendit këtu, duhet ishi... Nuk përshohet fare ajo di... Me një shtëpi... Sa është metri kësajtë? Ata jo që nuk lësojnë këtu. A i të nëzirë nga shpia fare. Ka rëzonë gjusë nga shpis, e të lë gjusë. Që ajo gjusë ma të zërë në verë. Se ka edhe kështu? Jam unë, është vla im. Nga ka rëzuar gjusë në shpis. Në gjusë më njetoj unë. Në gjusë më njetoj në aji. Jurojt zotë e dy të këtë? O zotë po në arruan se kush do në arruajt jetë. Se është prishtë struktura. Se shteti nuk ka vendorë. Shteti të lë pa certifikata. Të vjedhin certifikatat, të ajapin tjetrit, dhe se thot nuk ke certifikat. Nuk të vë fare në listë për shpërblim. Vete në bashki,
Bashkia thot duhet certifikat. Ndryshe nuk... Po hipoteka? Nuk likuidohesh. Po këto a janë ndërtesa të kohës Italisë? Ore që në kohën të Italisë janë këto të keqin bërë. Po e di që është bërë këtu. Janë futur emra që nuk ekzistojnë fare këtu në këtë lagje. Jemi në një hall që nuk e merë njëri me mëndë. Të zërë shpia nën vete dhe të mos mbaj përgjegjësi asë njëri. Të jetë unë akoma lekë që të mbyllë gjysmën e shpisë. Përse? Rëzohet të gjithë, në mlekët mua sa më takojnë, e të vete në hallin tim. Sa të kanë dhënë për atë pjesë të dëmtuar? Asnjë lek. Përse s'ke certifikat? Po. Po për trualli? Edhe për trualin? Po qa je për trualin? 60.000 lek metrë katrori. Mua betësh aji. Edhe majtë me atë trualla i që kam unë atje, bëm palatë. Edhe mua mjep 60.000 lek metrë katrori. Sa është metrë katrorit në çmim real këtu në të zonë? Mo nuk e di... 1.500. Është 1.500 euro për metrë katrori. Po përse ka që afer detit... është minimalja 1.500. Se varion dhe më lartë, 2.000-2.500. Trisht. Nga 1.500 në 60, 70, asë 1.20. Asë 1.20. Një tjetër problem shqetsus që është këtu në këtë zonë, është transparenta. Këtu transparenta është zero. Sot, që kanë filluar punimet, po dhe këte nga në detin, nga krau këtej, nuk është vendosur një tabel. A të duhet ju pyse se unë nuk pasha si tabel me projekti. Cila firmë është që po e ndërton këtë? Ore, po projekt, ka projekt, këtu? Absolutisht jo. Se unë s'pash projekt? Unë për shëmbur personalisht e kam ngritur në bashki disa herë problemin e projektit. Dhe thonë, po, kini të drejt, do t'a vendosim, ande këtej. Kanë kaluar 4 vite. 4 vite dhe nuk ka asin lloj projekti. Për këtë gjë, neve kemi të drejt të dyshojmë që këtu diçka ndodhë. Diçka ka. Diçka korruptive. Ju e dini tamam ku do kaloj rruga? Neve nuk dim absolutisht asin gjë. Pra, ras pas rasi ju do të mësoni kur të vini padroma. Këtu vinë drejtor të ndryshëm nga bashkia, ndërtusat të ndryshëm nga gjithë rrethet e Shqipërisë, dhe duke bizetuar më janë me banorët, i thonë, ti mos u bëj marak se do marrë shtëpi. Këtë tjetër një ka pruga. Do me thënë, vetëm lafe. Pazare. Bëjnë vetëm pazare. Dhe jemi shumë të shqetësuar për këtë. Një tjetër problem, që është prapë shumë i rëndësishëm. Mos gabojnë në datën 4 prill, kryetari bashkisë të Vlorës, në një deklarat, ka komunikuar që bëhet bashkimi i rrugës transbalkanike me portin detar, në një kohë që portin detar i Vlorës është drejt shkatrimit dhe transferohet në Zvërnetës. Dhe këtu kanë filluar në kufi të portit detar të ndërtohen në porte jaktesh, banesa të ndryshe... Është pra i projekti famshëm i famshëm, shumë kaqe. Vlora Marinë. Për kundërshtim, një pjesë të rrugës, të kësaj rrugës që bashkon Transbalkaniken, me këtë resorti që po ndërtohet në mënyrë private, nga një privat, nuk e di se kush ashtu, është ndërtuar deri te gjysma. Dhe çuditërisht, nga gjysma e rrugës deri Transbalkanika, neve shpronësohemi nga bashkia. Do me dhe në këtu ndërthuret. Hapse këta të tjerë do i shpronësoj vetë pronari? Rruga është e ndërtuar nga privati. Po. Do me dhe nga bregu i detit dheri gjitha 200 metrash, nuk e dhime sa të sikëshu. E, 4 veqë është bërë rruga. Dhe kjo bet nga privati, nga investimet private. Dërsa neve këte në pjesën tjetër... Ju shpronësoj shteti për e sa privati. Pa tjetër, tu vjen era korupcion, era vjedhje, me siguri. Se nuk ka mundësi të bëhet kjo. Vec kësaj, shpronësimi është 3 herë më pak në lidhje me tregun që është sot. Është gati 1.500-2.000, po flasim minimalja euro, metrë katrori, nësa këtu neve... Që si kur ti kishit lekët sot, sepse ju nuk e dini se si do ndodhë mas 6 muajsh, me këtë të shmënduri rritjesh... Do të meren ato lekas, do të meren se këtu kemi edhe raste... Ju do po e marim të mirë shënë, që se ju i merni mas 6 muajsh lekët, për 6 muaj, për 6 muaj ka zhvlerësim akoma, sepse këtu po rriten çmimet. Kur kanë nxjerrë në fillim fare bashkia për prishjet, ajre shtëpit ishin 32 milion. Ta zëm këtu edhe para 4 vjetësh. Çmimi ka ndryshuar çdo 6 muaj. Tani kanë vajtur 150 milion shtëpit.
janë ka vetur 58% më lart, 60%. E të mërshme. Tu ne vesh profesorimi. Pra në raport nëse do ishit prishur para 4 vitesh, do kishte qenë më mirë për ju. Do ishte shumë herë më mirë. Prandaj ne i themi kryeministrit me këtë VKM që ka nxjerr zotria para 4 vitesh, kjo VKM ne duam që të bjerë dhe të dalim me këtë çmim tregu që ka sot. Nuk e duam me ato lekë që na jep ne bashkia. Po pse se goditët në gjykat direkt VKM-n kur doli? Ishin bërë bashkë, gjithë banorët. Po të kishim lekë. Sepse këtu nuk ka pasur transparencë. Kemi lekë. Do të prisheshin apo jo? Domethënë gjithmonë ky është folur me 10 vite më parë. Do prishen, do ashtu do. Po se si projekt ka qenë kjo, besoj. Në rast se këtu do të kishte një projekt të vendosur nga shteti këtu dhe ne do të merrim masa, do i drejtoheshim gjykatave. Megjithatë asnjëherë nuk është vonë. Neve kemi bërë disa takime në bashki, me kryetarin e bashkimit jemi takuar vetëm një herë, dhe në tha që do shikojmë një mundësi më të mirë. Dhe që atëherë, do me thënë ka më shumë se një muaj, do me nuk në ashtë dhe në asiloj përgjigje. Vetëm po në apërcjelin. Prandaj, unë i bëjthiri edhe spakut, si qytetari thjesht jam, edhe në emër të këtyre banorve, të lagjësime, i bëjmë tiri edhe spakut, ta e toj këtë zonë këtu. Si shë e vërteta? Se këtu po glënë palatë, shë e palatë këtu. Urdo, ja, urdo këtu prishet, palatë. Këtu palatë. Do më dhe në i palatë e ka ditur që do bëhet? Pa tjetër. Dhe që ditër ishtë, ja, ty për shëmull banon një komëshia jonë. Pa. Kufiri i palatë edhe shmull të themelet e saj, gati sa si bje shpia. Po i ka shku brënda në shpi, gati, se i pashun se ishte një rrugë ngushtë. Bile është dëmtuar, shtëpia është gati më të rrëzuar. Dhe ajo, pavarësisht është dhe pa punë dhe pa të ardhura, është detyruar, ka marrë një shtëpi me gjëra ku paguan 300 euro në muaj. Vetëm për shkak të dëmtimit që i ka dhënë. Vetëm për shkak të dëmtimit. Atë nuk është se e ka projekti, po e ka dëmtu pallati që i ka ardhur. Edhe atë e ka projekti. E ka edhe projekt. Po, se pallati ka disa vite më parë që ka filluar ndërtimet. Kto janë problemet shqetësuese, me jo do të flasim prapë më vonë, flasin shokët. Neve i lutemi kryeministrit drejt për së drejti si banor që jemi. Okej, okay, drejtu ju drejt për drejt kamerës dhe thuaj sikur e ke përballë kryeministrit. I lutemi kryeministrit drejt për së drejti të vit tek kjo lagja jon këtu, ta shikoj dhe punimet, se ç'a punimesh po bën këtu, s'po bëhet as edhe një lloj punimi këtu, po bëhet vetëm një lloj mashtrimi. Kjo rrugë që vetë 120 metra kujt i shërben? 120 metro, nga këtu deri në fund të pallatit. Pra diametri i rrugës? 120 metra. Po, kjo rruga atje sa është? Ku me dhe ata kanë vendosur ca piketime që kanë prishur... Rruga Matan. Kanë prishur dhe këtë zotrin që është aty në kra, e kanë prishur kotë. Ka prishin kotë. Lasje, më falë, mund të thuash dhe gjërësine e rrugës që po ndërton firma private sa është? Tja the muna, 12.24, 56 metra. 56? 56 metra. Që i bje 56 duhet jetë dhe kjo tjetra që është ekzistuse, që është... Po të dali si është. Transbalkanike. Po unë këtu e shikoj që nuk është në një... Pra kemi zgjerim për te i logikës. Për te i logikës. Kjo, do më thënë, kjo rrugë që thonë këta me këto për masa, nuk është asë në Pirea. Asë në Pirea që janë, makinat janë mizlisi. Kjo rrugë bëhet për interesin e ati zotris që bën resortet. A i zotria që bën resortet, plus edhe të në japin edhe... Do bëjnë ndërtime këtu, se... Nuk më intereson vare, të më japi lekët me çmimin e tregut, të iki dhe unë të gjej një shtëpi të jetoj. Se unë këtu nuk po jetoj, po mbi jetoj. Dhe kryeministri me këto lekë që na ka nxjerrë, na ka dhënë shkelmin në grykt. Do më thënë që ju vdisni fare, as mos të mbijetoni. Ne duam drejtësi. Ju faleminderit. Më falë, mund të ndërry dhe parë dhe pastaj. Fjallë të trishtë, kur gjojmë, në mënë... Tani, kërkesa kryesore jonë është që neve të shpërblemi me shumën e tregut. Sa varion. Në të kundërt, këtu do ndërtohen resorte, rrët 700-800 apartamente. Këtu e ka deklaruar dhe kryetari bashkisë në prononcimin që bëri. Në krahun tuaj, nga në të dy krahët. Do me dhe në këtë krah, duke vazhduar në drejtim plazhit vjetër. Rreth 700-800 apartamente. Godina. 700-800 godina. Këtu do bëga një vlorë komplet, po. Një vlorë e re. Po. Dhe 800 godina. Pra ne neve kërkojmë të sistemojemi po në këto godina. Normal, vetëm taksa infrastrukturës që ka bashkia,
e rregullon këtë punë. Sepse këtu ka hapësira që ngelen, domethënë janë të pashfryzuara. Kush do t'i marrë këto hapësira? Pse mos kompensojmë neve si qytetar, që kemi 100 vjet këtu? Nuk është e drejtë. Kush më tha mua një që ishte që paraardhësit e tij ishin lindë rrit këtu? Këtu, do të thënë që nuk ishin transferuar këto 6-7 vite, po që kur kanë qenë italianët. Po, shumë e drejtë. 108 vjet. Kanë qenë. Ja, ma ta dëgjoj te kryeministri se un shpresoj që zërin tuaj ta çoj atje tek ku duhet. Tani sa vite ke që jeton në këtë lagje? Ose paraardhësit e tu kur kanë ardhur? Këto banesa janë qenë në vitin 1917 që i ka bërë Italia. Në 17-të? Në 17-të në luftën e parë. Në luftën e parë? Dhe, gjyshim ka që doganje në port. Po? Dhe i ka dhën ndërmarja e portit e ka strehuar aty. Pasaj në 26-ën, me një dekret të Adi Çarçanit, to shpiu janë dhën banorve që kanë qënë brënda. Se kanë qënë banor më përpara. Pra më përpara se së të vinte e sistemi monist? Po, para sistemi monist që në 38-ën, 40-ën. Da e kuptoj. Edhe në 46-ën, Adi Çarçani i ka me dekret pa ka kaluar banorve. Tani, ironika këtu është se kadastra nuk në një fare si për ca probleme që ka bivendosje, nuk në një fare, në një vetëm trollin. Si, nuk ju një fare që jetoni, për këto ndërtesat tu janë? Në një trollin, dhe nuk dërgon njerës, që të verifikojnë kush banon këtu, banon X-i, sa vite ka, me dëshmitar, me gjiton, se kemi na jetë. Që... Në që kanë tjetër su letrat e 26-ës? Dhe, bivendosje që kanë ndodhur gjatë kohës, edhe thot vetëm trollin, unë kam rritur fëmijë, jam 65 vjetë, kam që në 80 canë që i kam bërë, vete në kadastrë për të marrë certifikatë nuk më japin, ashtu si që ndodhë rëndomë, ku do. Qëllimisht nuk jepet certifikata. Ka probleme kadastra. Qëllimisht nuk jepet certifikata. Bëjti te Ilbenia kërkesa sa të duash dhe më nxjerr mua vetëm trollin. 115 metra troll. Sa lekë javë? Me ato lekë janë 6.800.000. 6.800.000 janë. Të vjetra. Tani, të vjetra. Po 100 ca metra troll. Dhe nuk vjen njeri fare që të shë për këta banorë, të thotë, ore, të gëj marë ras mas rasti, që të thotë, ti zotri, të është prishur aqë, kaqë, sa metra, keni objekcion për këtë, nuk vjen njeri fare, janë zhdukur të gjithë kanë avulluar. Shteti është në eksistencë, shteti është vetëm prishur. Erdi fadroma edhe shkatroj murim, bam, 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 dhe e lashtu. Pa përgjeshmëri, s'ka dhe njeri më mbrapa që të thotë, digjo, në filan ko, kjo do iki. I lënë aty rënë. E kanë në shumë, e kanë në aur të hapu. Kryeministri pa ardhur në pushtet ka thënë, çdo shtëpi që do prishet, jo që s'ka, thot, burë nene, thot, dhe birë k***, tu aprishi juve shtëpin pa marë legët. Ku është kryeministri? Ka thënë këtu? Në këtë zonë apo në zonë atjera? Kurë këtë e kam dëgjuar këtë batutën, po. E kam këtu në telefon. Po, po. Do ta marr unë ta vendos në telefon ta dëgjoni. Po, po, po. Prandaj kryeministri po është i papërgjeshëm. Ti lë çelësat? Edhe të iki të vazhdoj rrugën. Neve si banor këtu nuk lëvizim. Ne këtu do të lëm kockat. Nuk lëvizim. Pa na i dhën ato lek. E kuptoj. Si qëhen i zonë? Një mbaj ullu. Mam që e Mimoza Qelaj. Kam 35 vjetë që kam ndërtur një shtëpi. Kam rritur 2 fëmijë tim. Dhe breth kam paguar të gjitha të aluizmit. Me zarpa, me tutje, me tutë gjitha. Nuk mi pranuar, jam paguar 3 zarpa. Se ku kam vajtu, se ku kam bërë këto lek, shtëpia ime nuk figuron fare në hartë. Sa ke paguar? Të gjitha 400, 4 milion, 6 milion, si që janë ka ardhur zarfat. Ke paguar legalizimin dhe nuk jenë hartë fare? Nuk më pranuan këto, po, nuk njenë hartë fare. Nuk kam rritur 2 fëmijë e tim. Dhe brev, bashkia nuk më njenë. Bëra dokumentat të tjera, më kanë kërkuar këtë 4-4 dyshi si e shkjo. Po, rifreskim të dokumentat të Luizit, nga e para. I bëjt të gjitha, kam një dokument të vjetër që ma ka dhe në këshillin. Që kam ndërtuar banesën.
prap nuk më njihet asnjë gjë. Vetë brev bëj, nuk marr asnjë përgjigje. Dhe në bashki që vajta më thanë që duhet veshandes ke punë me nese ke mbi vendosje. Edhe ti mbi vendosje. Ju pas ke një gjithë mbi vendosje. Po, prit një vendosje. Vete më thot mua të vigjitonja. Kush gënjen? Gënjen? Qeveria gënjen 200%. Po pse gënjen 200%? Se tani janë xhajt pse gënjen. Falë. Ka qitë me? Jo, ta mbylli zonjën që pasaj direkt me zonjës. Më thonë mua, kem bi vendosje. Bjerë gjitonen nga Italia, asaj ka vdekur burri. Nuk vinë, dhe të shoqin e ka varosur në Itali. Do një deklarat që nuk ke pun me gjitonin. I them gjitones, më thatë mua, unë e bëra vjetë. Nuk kam pun të vinë nga Italia, thotë sa herë që të doon këta të shtetit. Dhe unë doa një rrugë zidhe, vajta prapë në bashki, më thonë mua, nuk ke pun me ne, dhe në qose ne do të fusim 2 vjet me qira. Unë kam 2 fëmi pa pun, i kam jetim, dhe unë nga ato shpin nuk luaj. Pra ka që të jep shteti? Mua më jep vetëm 2 vjet qira, nuk më njëhet shpia në hartë fare, se ku kam vajtur këto që kam paguar, se si, se qysh, se tek, unë nuk e di. Dhe njeri mua nuk më hap derën që ku të vete ku të shkoj. Dhe unë nga ato, të shpia ime është ndërtuara rruga që kanë bërë, që ka bërë firma. Unë e kam rrugën mu në rrës të shpis, dhe të vini ta shikoni, që bie jashtë, bie brënda, sepse nga të rënditja që u bërë rruga atje, mua në pikon shpia, dhe unë ato shpi po jetoj. Dhe ajo më thosh mua nuk jeton njëri atje. Unë kam 2 fëmijë tim. Në ato shpi që i kam lindur, i kam rritur, dhe di unë si kam rritur, nuk kam pa nga shteti së kur kaqë. Të ngrijet njëri të thoj që ne i kemi dhe një ndima, po i kemi dhe një gjë. A ma shteti një ditë bukur vjen dhe të prishpin? Po, dhe unë nuk di kur të më kemë thënë një gjë që mojti ke 2 jetim, dale të ashu. I kam rritur me 35.000 lekë pa fëmijë. Dhe unë nga ato shpi dale vdekur se gjallë nuk dalë. Këtë ta din mirë. Po nuk mora unë një gjë nga ato shpi. I kam, do t'i verifikoni, urdhroni, i keni tërë dokumentat këtu. As trualin, as një gjë, mund nuk figuron të shpia në hartë. Si ka mundësi? Nuk e di, figuron shpia e gjitonit që nuk duket shpia, të vini t'a verifikoni, e shmbullur me ferë, dhe shpia ime që unë jetoj, nuk figuron. Vetëm në Shqipëri do të kur ka ardhur kryeministri këtu ka thënë dhe kur të prishet shpia, do e meni 100% si me dokument dhe pa dokument. Dhe unë flia në dafin se e dija se dokumentat i kisha të bëra. Ore, kryeministri, ka ardhur njërë tu ku flasim? Ka ardhur njërë në lagje, po. Ka ardhur, ju ka thënë? Po, nuk kam qenë, po. Këta kanë qenë. Kur shka me dokumentat do marri. Ata që janë pa dokumentat do marrin 2 vjetë bonus. 3 vjetë bonus dhe të dalin në mes të rrugës. Atëre, kjo punë ku do bëhet? Po, jemi dakord të bëhet. Kush e ka me dokumenta, do shpërndahet si pas ligjit. Kush e ka pa dokumenta, do marri bonus qeraje. Dhe do shpërndahet për 3 vjet me pagesë nga bashkia. Po, më mbas? Më mbas, bashkia ndërkohë ka programin e strehimit social. Kush i takon më mbas, do marri apartament në kuadrën e programit strehimi social. I në rregull? Deri këtu jam dakord. Deri këtu se më përtej kësaj s'ka. Më fal pak, edhe mund të më falë një minutë. Kjo ju gjitonja, këtu janë shumë gjitone që ky ka dokumenta, kjo s'ka dokumenta, ky ka dokumenta, kjo s'ka dokumenta. Si janë? Po si është e mundur mëse këtu janë ndërtesa të vjetra? Këta janë një klan mafiozash, një klan mafiozash që i bëjnë këtoja në bashkia e Vlorës. Kjo është bashkia e Vlorës, këta janë mafiozat, aty që i bëjnë... 35 vjet! Për momentin do kemi vetëm një ndërprerje shkurtër publicitare, do rikthehemi sërish me pjesën e dytë të emisionit. Ndodhem në Vlorë, ndodhem në lagjen 1 Maj. Në lagjen më të vjetër të Vlorës, por dhe më të varfër të Vlorës sepse e kanë braktisur totalisht. Shikoni rrugët. Ne jemi gati në mes pellgjeve me ujë. Tu nuk është vënë dorë 32 vite. E vetmja gjë që po marrin nga shteti si bekim është prishja e shtëpive dhe dalja me një çmim minimalist në rrugë të madhe. Kthehemi më njëherë me banorët e 1 Majit. Rikthehemi miq, ndodhem me banorët e lagjes 1 Maji në zonën më të vjetër të Vlorës. Si qëndron e vërteta? Nisë diçka të më thoje për punën e hipotekës. Unë jam banor që në vitin 1970.
E që kërë dokumentat, do thonë, do thonë është, që pa zhjide po jetë, kjo loj qeveria, kjo ipotek, kjo bashki, kjo sistem që erdi, edhe onë që gjithë tjerë, qëto probleme kam. Dhe të pak e naqur, me trajtimi që nga bërë që njerës e para. Lere pasaj, kur dokumentesh, të gjitha këto dobëshi. Mbajmi afër të lutem. Nuk janë dobëshi tona. Ne nuk e zhidim ne këtë problem. Pranda janë zgjedhur në që në parlament, janë zgjedhur në ministri, në ipotek, në bashkit të rethit. Nuk janë zgjedhur, i keni zgjedhur ju ata? Ta të sotmit e të djeshmit e të pardjeshmit. Ju i keni problemet të mbartur atu. Unë kam binetime, janë zgjedhur vetë. Që i kemi zgjedhur neve. Që i zgjedhur populli. Kjo është e vërteta. Unë jam i vetë në moshe. Unë e një shumë mirë, Shqiprinë se u plaka, pa dhe sa e vjeqë. Kemi janë nga ishë dhe nga Sezani tu. Këto e ka qenë gjitha bara nga lagjet vjetra. Përse kjo qeveri nuk ka vëndorë? Që më duhet më AVKM e ministrive? Unë se njëmi atë AVKM në fare, vitë AVKM e është bënë tani, 2020. Ska më lidhje fare unë si, e gjithë ne, s'kemi lidhje me AVKM. Këto bara nga vjetra, se bara nga quenë, në dhe cilët jemi strehuar neve, në ka qenë strehuar nga këshili në atë ko, rajoni, Komiteti Ekzekutiv, unë ndryshuan, bëjnë si bëjnë këta. Zhidhe ti që e në kryet detyres, ta zhidhi bashkia, ta zhidhi hipoteka, se kry zotinja, kry ministri që vinë të thotë, hipoteke blorës është problem. Ka 30 vjetë në kanë zhirë, po në kanë zhirë më shumë tani, nuk të japin asë zhidhje. Pra ju shkoni nga keqe, mos më keqe me hipoteka? Keqe me keqe, me hipoteka nuk të përfil fare. Kam dokumenta të qikosh, kam bërë 10 herë aplikime. E Albania, është zero fare. Të këthej një përgjigje, sa për në bilgojnë. Njëri të një trualin, njëri të një bërtesën. Në kanë dhe një shumime, shumime janë që sharake, të ti shikosh këtu, si të mundi, ne e mi dhjit për shkrap. Në që se duham të thashin të vërtetën, unë jam i pakëna që fare me ndashme me qeverin, me Tiranën, edhe ndashme e Vlorën. Po pse? Pse konkretisht? Pse konkretisht? Qa të kanë dhënë ty në këmbim të marjes shpis? Sa të kanë dhënë? Zotri, dikur kanë qenë ligjet, zotri, më jep mua atë dënë shpëblimin, pasaj merë banesën. Ky edhe më jep mua tani, ministria, më dërgojnë mua fletën këtu për shpronësim që më ka zonë 20 metrë, ja ku është dokumenti, ka absurditete këtu. Thot, nuk të një trualin, thot. Zotri, po kjo ndërteshe dhe kjo truali vjetër që thot tu, 1170-a. Si e ke bërti këtë veprim këshu? Ju ka shke ligje përse. Se këto nuk janë patëshu. Në mpusit e hipotekës janë patë për mendimin tim. I kanë ma nga rruga, kanë bërë klasën e parë fillore fare. Nuk janë jurist, nuk janë inxinjer të sakt, inxinjer të imani nga rruga. Nuk janë dhe administratës. Kanë paguar disa herë në këshu lek të inxinjer të tek. Tek juristët vim puna që blop, si njojnë fare, thot, se i kemë marë, ne i kemë punësuar. Si zbën qeveria e lartë, bën edhe kjo, vendorja këtu. Ti konkretisht që a do përsh? Unë konkretisht në dufë me qeveri nuk do bëj. Unë kam dy vendime gjukate këtu, që edhe nuk si manë për bazë, këtu është gjuna. Që ka thënë gjukata për ju? Gjukata i detyron bashkinë, thot, të njoj i pronën. E këtë me vendim gjukate që të të njifet pruna dhe prapë sta njojin? Dy vendime gjukate. Dy? Dy. 90-96. Këtu ka absurditete. Ja e qëmjet ku janë këtu, qëmjet i ka dërguar kjo hipoteka. Qëmjet, këtu janë kje shërake. Ska e 522 metri katrori ndërtimi, 68-800 metri katrori të vjetra gjithmonë. Na hipoteke e Vlorës i ka që gjitha qëmjet, Nuk e di ku e kanë qëtë 68.000 lek të vjetra metri nga tror, 200 metra nga deti, bashkë i vëndit në Vlorë. Truallin. Kemi 112 vjetë shtetë, nuk kemi të pej vjetë shtëpi. Turku, herdi, për 3 muaj, bërë një spital dhe gjithë. Për ka bërë lagjet të tëra në Lace, në... Shtetë jo, 112 vjetë, nuk ka forës të bëj vjetë shtëpi. Tek po nërtojt këtu, këj palati, këto le këna e me 520 euro metre katronik, tja e api këti palatit, edhe të na ndërtoj hyrjet. Nuk e një hipoteka. Veqar, veqar, ja. Njëm që i shtadirë, a thotë.
E me dokument notarial, thotë 100, reparim shrahje 160. Ura. O bashkia, ja ta sjaroj zotria se bashkia me këto lekë që na jep neve. Ja tek bëhet ky ndërtimi këtu, ti thot aty zotris, bëj edhe dy kate më lart. Ti japim lekët, futemi dhe ne aty. Kaq e thjesht. Kaq e shumë e thjesht. Nuk ka më për të folur. Po pse nuk e bëjnë? Po pse nuk e bëjnë se janë të korruptuar, prandaj nuk e bëjnë. Janë të korruptuar, janë të tërpër në burg. Po të vesh atje tu hapësh dokumentat se çka kanë bërë me lagjen tonë ata janë të gjithë për në burg. Zonja inxhiniere ja edhe aty. Edhe aty, zonja inxhiniere mori dy hyrje ajo, dy garazhe. Aty. Edhe inxhiniere kujt? Inxhiniere bashkisë. Edhe e bëri këtë zonën tonë këtu janë nga atje deri këtu 150 metra. Po as pista avioni nuk është. Berdi, të lutem, nëse është e mundur, një plan pallatit se ku po ndërtohet sa ngjitur, sa afër. A, është ky pallati tjetër? Po më bashkë janë këto të dy. Të dy bashkë, një ndërtimi, një ndërtesë. Është qartë. Po. Nëse ai të vazhdoi me që se ka marr letrën, ne s'kemi gjë me pronarin. Po nuk kemi ne me ata i zotria të bëj çfarë të doj, po ne themi që me këtë ndërtim që bëhet këtu ose nesër, pas nesër, këtu në krah, do bëhet një ndërtim, një pallat 12 kaç apo 10 kaç. Të vëri dhe 2 kate, 12 kate të futemi në zotrin, të futemi brenda. Ti marr i lekët bashkia të japin ndërtuesit. Është prer leja edhe këtë, ëh? Çdo gjë është blerë. Është blerë çdo gjë, çdo gjë është blerë. Ne nuk kishim ne si ato. Tani këtë ndarti këta i zotria këta ky janë ndara këtu, janë bërë zona të ndara. 15 familje. Si të quaj? Izet Zeraj. Po Izet. Ju falenderojmë shumë se më afër se shteti po na rini juve. Bëjmë ju gazetarët. Vetëm zërin kemi. Shumë u falenderoj. Që drejti zërin tonë andeja. Nga qeveria. Se qeveria na ka lënë pas dore. Ne kemi mbi 70 vjet tu që jetojmë. Ju kanë lënë gjithë qeverinë sa shofun, po kjo e fundit i pas ka vënë me dokumenta, me dokumenta që nga fillimi kam kam pasur fakti i bëra dokumentat. Mirë po, jam betyruar të marrë avokat se s'ka më besim tek ZRPP-ja. Janë korruptuar edhe gënjejnë dhe mashtrojnë. Më erdhi një me online. Unë i kam, originalet i kam rinovuar me Rezat Elmazin tani afër që ishte aty drejtor. Aske besim, aske ato letra që i kam, i kam, ja kam dhënë avokatit. Edhe të bëret avokati se binzorën 25 metrë, të tëra. Mi ka djerë 25 metrë, ka marë parat. Në si ndërtusi, se na edhe një ndërtusi në këtu para disa kosh, na premtoj shumë gjëra, na gënjeu, asi ishtë puna, këtë do të bëjsh të pikë kësu, do të bëjsh të pikë në shumë, në thoshtë neve, mua, personalisht, dhe ka të drejtë shokët që... Ka të drejtë shokët që flasin që këtu ka korupcion. Ta gënjejnë, ma shtrojnë. Ta shi thot, a i s'ke më pun me mua, thot. Se do dhe parat e to kësaj. Të kësaj që bëzë mua plani, do dhe parat nërtusi. I marë a i, jo unë. E, nuk e ditë ashi se qëfar ka këtu, qëfar i leje ka këtu. Po si vajti pati nërtusit? Ta shi unë ka marë avokat, e i ka pëson, avokati mori, kërë avokati bre, i Vlorës, ashtu, mori dhe topograf, me para dhe atë, që unë i kam në kuris ato, pa tjetër, erdhen bën edhe matjet, edhe i zori 120 metro. Pra ti pëllëtua nga 120 metro të nëzori 25? 25. Pse se atje në... Po në 25 të tjetë. Ja ti the mund të shi. Në për zërë për përra e në për bashkia, hapen dyërt, kur fute këta pronarë, këta ndërtusat, edhe i rip, edhe polici i rigatitu. Mërëvesh, kur kalojnë këta. Neve rip si vafranjukur për jashtat. Ku na thonë hajtini se do bëjmë mbledhje, kemi vatur një dy herë atje në bashki, e kemi bërë atë mbledhjen, ashtu si kemi hyrë, ashtu kemi dalë. Nuk jemi zgjidhur akoma, se këto çmimet e tregut po ndryshojnë. Njëri ndryshojnë bashkia, njëri ndryshojnë këta të tjerët, ndërtusat. U shko ka lafi më të për ndërtusave, se sa ndërmarjeve shtetërore. Pse ndërmarja shtetërore e ZRPP-jat, mi japë mua 25 metro. Pra, kur unë e kam 100... Me atë çmim të ullët dhe atë tokën të në prapë s'ta japim? Edhe prapë, unë kam thënë këtu edhe disa herë që jemi takuar në bashkri, kemi bërë këto... Jemi isufikuar me të drejtë, jo, pa të drejtë. Po, është një lloj korrupsioni këtu që s'po e merë veshë që një zotin. Në atëre, në adhanë shpiti ishi si ishi një verë me tobi, vëmë si që e biseduam që parë bashkë,
edhe urra, burra, troj, patia, qeveria. Po tash çfarë do themi ne, që të lë qeveria prej ashta? Gjeni vetë, dhe unë zërë e se e thash. Ne duam shtëpi. Po ju jeni diku ke 50 pronarë këtu, në pak të nuk kam parë ato... Ato 56 familje jemi këtu që prekemi na kjo. 56 familje. Ata të tjerët kanë lek, kanë të ardhura. 90 familje me lek. Kanë të ardhura dhe dikur nga rëvuar për vetën e tyre. Ne na duhet, Më të varfrit kemi mbetur këtu. Prishe shtëpin në më shtëpi. Se i kam kalamaj për jashtë, unë pori, po pagoj kirana ndëja. Sa fëmijë ke? Kam tre fëmi. Të gjithë për jashtë ta mbetni po u prish kjo? Të gjithë për jashtë. Asë njërë, s'keni shtëpi tjetër, ose mundësi tjetër? Urdo, shteti e di. Po, doj shteti, na jep shtëpi. Da që palat, da që ku doj shteti. Edhe kiran po e pagoj unë. Në vëtë që da pagoj shteti, po e pagoj unë. Asë bonus nuk u kam dhe? S'kemi një fjalë të mirë nga shteti akoma. Na thonë, me lathe e këshu, që meni ato para që duje bashkia. Ku dalin ato para që na e bashkia? Qa të blejnë? Po kur të japin, se ju s'jo kanë dhe... Po legjisa kanë dhe fare, po mashtrime. Ja këto janë shtyr dita dita. Për neve që marim këto lek, 26 milion lek, nuk u ka as bono që ra fare. Unë me nënën time, 75 vjeqe, nesër a i do më nëzjeri me 26 milion lek, më nëzjeri në shtëpia. Ku do të gjej unë shtëpin që të blejt të jetoj me nënën? 26 milion, unë nuk e di ku ka shtëpi me 26 milion. Ky kryeministër është i pa përgjeshëm. Është tipa, jo vetëm ky, po e gjith politika që ka ky me vete, janë të papërgjeshëm. Vem neve në bashki, as edhe një gjë, rovla, as edhe një gjë. Na gjirojnë kod, na sjellin kështu vërdall, ikse do bëjmë, jarë qa do bësh, i ke shpit në tras balkanike, të ndërtuara. Mi jep shtëpi, meri i lekët, ati zotris, ja kam bësh shpin qa qafë. A ti zotris, kërja ti në kam. Pa. Këti këtu, këti zotris, shpini ka më bërë qa. Me ato lek që i dhaj me pak lek. Ku do veja e, ku do jetoj e, me nënën. Edhe me tre fëmijë që ka. Dhe në rast të do i marri lekët. Në rast të do i marri lekët, apo s'do t'i marri. Nuk t'i jatë. Se si pas që po shikojmë. Nuk jamin, Këta... Dite fundit ishte sot e VKM-s. Data 19 ishte e fati fundit i VKM-s. Që ne ai... Për të zbatuar, për të dhënë lekët. A për të dhënë lekët njërë, pasaj gjithë përshinë? Është afati fundit sot i VKM-s. Ka dalë në 19 janar edhe 19 prill. Sot është afati fundit. Ju i keni bërë dokumentat gjitha? Unë i kam bërë, i kam dhënë në bashki. Edhe prapë si ke marrë lekët? Prapë si ka marrë lekët. Pas ato 26 milion? Pas ato 26 milion. Jo që unë i kam refuzuar ato, nuk i dua ato lekë. I kam refuzuar, unë ato lekë nuk i dua. Unë dua shtëpi. Ose të mjapi çmim tregu. Qeveria ju sikoj s'ke bër letrat ti hap lekët derisa të bësh letrat për punën. Çfarë sa kanë bër 3 vjet ata, kanë kemi bër dokumentat. Kanë skaduar. Ka skaduar karta e identitetit. Xhiro prap. Bëj prap dokumenta na fillimi. Do më thënë, kemi 3 vjet vetëm na xhirojnë, vetëm dokumenta. E një, 2-3 milion lekë kemi lënë dokumenta. Po 2-3 milion lekë kemi lënë dokumenta me shtetin. 2-3 milion? Po. Që po t'ja zbresim atë sa i 25-22 të marrë. Unë po të sjellë qeftikatën e shtëpisë e kam 50 metra katror shtëpin edhe 50 metra trual. Më kanë vendosur 27 metra trual. Më është gjej kotë, unë kanë erdo nga... E kupton se që abin ata? Qinë termatje dhe vetë atje asë një s'kisha për matje. Edhe me avokate dhe shko sa zvarishe. Po s'ka se që atë bëj avokati, avokati s'ta merë do të përcipër se këta janë mafioza. Nuk së bëndot. Qa do vetëm me 26 milion lek? Të bëj gjyqe 26 milion dhe t'ile lekët në gjyqe dhe dalë me kishë ngoj? Ja, ta digjojme dhe zotrin, se nuk e kam digjuar zotrin. Tu interesante është se... Sa dhe kadastra e shtetit është, nuk është private. Këta veprojnë në mënyrë të pavaru. Shteti thot, më jep që vë në list, emrat, vë truallën ose edhe banesën. Ti e ke emrin në listë? Unë kam vetëm truallin, më kam vetëm truallin, 115 metra truall. Pra kjo është arsyeja pse tek listat një pjesë kanë vetëm truallin dhe nuk kanë apartamentin dhe një tjerë kanë apartamentin dhe s'kanë truallin? Pra është problemi i hipotekës ky? Shteti, institucionet duhet të jenë të lidhura me njëra tjetrën. Ai thotë, po nuk më dhe certifikatën, nuk t'i jap edhe ato lekë. Kjo është shumë, mos i bëri fare ato lekë, fare. Pastaj, se ata se lëshojnë certifikatën, se ti e ka korupcion,
Pra, shteti që e ka certifikatën vetë, nuk bën urdhër të brendshëm për të marrë origjinën e pronës dhe të mos kërkoj ty, po thotë ty, i ke ma sill mua. Ti, ti nuk e, ai e di shumë mirë që nuk e merr dot dhe një pjesë e madhe e kësaj shume të lekëve s'kan për t'i marrë qytetarët. Do të thënë, as lekët, as certifikatën, kjo është një tallje që po u bëhet banorëve. Edhe këtu është shteti. Se këto janë institucione shtetërore, nuk janë të pamvarur nga njëra tjetra. Dëgjon banorët tani që bisedojmë dhe të ngarkojë një njerëz, këta janë zhdukur gjithë. Nuk gjën këm njeriu në bashkia, që do vi thotë, "Mure filan ty kish të vajti alli, mure gjë se të shtëpia të është rrezuar, ke marrë e ekstrehuar, fare janë pa përgjegjësi totale." Këta njerëz nuk kanë për të marrë edhe ato lekë të trollë. Se certifikatën s'u jep njerëj. Kjo është më e bukur. Dhe do ta dëgjoni këtë, që njerëzit janë do dalin me 0 lek. Bashkia nuk thot, ti zotri thot merr 26 milion lek thot edhe janë në rregull thot. Si jam në rregull? Ti më prish banesë, më merr banesën, më merr shtëpinë që kam punuar 3 vjet, unë kam të shtëpis tani 17000 euro para 2 vjetësh. Hidraulike, elektrike, suva, paga të gjitha. Tani do matuar si mbritën te ky çmimi i referencës. Çmimi i zonës është 618000 lek. I zonës këtu. Këtë kanë bër 520. E kam refuzuar në bashki këtë. E kam thënë, unë nuk dua këtë çmim që më jepni juve. Unë dua çmim tregu, sepse unë nuk marr dot shtëpi me këtë çmim që jepni juve. Zotrinj. Thot kaq thot është thot çmimi thot nuk e nxjerrim ne thot bashkia thot, e nxjerr thot VKM-ja. E nxjerr shteti. Domethënë në kushtet e sotme çdo qytetar shqiptar, kudo që është, të mallkoj veten nëse i bie projektin. Po, ira fati. Kemi të bëhet në Shqipëri. I vetmi vend në gjithë globin në Shqipëri është Primbret. Po shtetet. Ne kemi këtu dashur gazetar. Ka shapur ashtu. 1 metro e jep 3000 euro. Ky që ndërton pallatet. Ky ngjitur me ju. Ah, 3000 euro. Pse? E mua të jap mua 500 lekë të vjetra apo sa është një punëri më jep një. Ka një sekondë se do të jesh një sekondë. Po nuk është. Nuk është pastrim. Çfarë do të thoje? E se të shoh të mërzitur, të pash të mërzitur që në mëngjes. Po, s'doja të bezdisë se e di që jeni në hall. Unë në këtë lagje, kam që në gjagje e këtë. E mirim nuk ekziston fare. Tani, nuk e di ku e kam rezidencën. To shtëpit që jara ty të kujtë janë. Dhe prandaj jam shumë i mërzitur, prandaj mendoj shumë gjëra në kokën time, që e ka e stakoj nga njërë trurin, mund të bëjnë një budalëk, në një gjë, në qovë se prishin atë shpita aty, se vetë të majhë shpja imi o ka ngellur. Se po të apë i muri aty, do prishin komplet si lagje. Para 10 ditësh më prishin guzhinën, kisha edhe një kafshë shtëpiake ka zënën vete. A kështë akoma aty. As kafshën shtëpiake nuk arrite do t'a hiqe? Po si isha këtu. Nuk pyetën, erdhën edhe pse si ishte këtu, ku erdha gjëra të prishur. Ku erdha unë të mbas një ditë të nesmen fillon ta. Pra ta prishën pa prezencën tënde. Pa prezencën time. Po si ku të kishte njerëz aty, fëmia, njerëz, una, në një gjiton do futej brenda të fuste. Se lozi kalamaj. Që të prishë një ndëtes, duhet të jetë një skuadrë tërme. Duhet të vendosin tabela, kujdes, rrethohet vendi. Po, me fute sklavatori e prish, pas një loj problemi se kush është në ambaz, ka njerëza, s'ka njerëza, s'duan të adim fare. Prandaj jam shumë i shqetësuar, sepse janë disa gjëra që neve që kemë bërë ushtrinë në ato ko, a i komandanti i matë atëre, thoshtë shumë, erdi amiku, thoshtë a i shkëri. 50 kile, 60 kile ishë ushtari, 70 kile ma në kuris, vendere në frodo. Për kë, për të tokë, për të trua. Unë e tani kë kemi në luft, kemi qeveri. Ani luft, me qa do meresh me këtë qeveri? Qa unë shtëpin se lë, ma prish një pa me likuiduar. Do bëja ato mjetet të mija, rrëth. Për të, qa, do sakoj truri. Sta ko e truri që shpia ime, ku do kalëndisa më, ku do shtrija më të plëvë, që të soj tru, më të mosh jam. Nda e jam shumë i shqetsua, shumë i mërzitu. E nuk deshe dhe përse që parë. Neve nga ka prëntuar kjo në ndritoreshe bashkishë. Disha e që nga ka pritur, ka thënë që
mos u meni më me hipotekën, se dhe regulojmë ne, si bashkia. Kështu ka thënë? Po, dhe tani e ka regulluar? O, është nën drejtoreshë e bashkisë. Nën kryetarja? Nën kryetarja. Thashi, nuk e dim sa duhet së real, që s'ke e mbesin, nuk e mbesin. Sepse këtu ka shtashe dhe i pari shumë absurditete. Unë kam një pletu, që thotë Ministri e Infrastrukturës dhe Energjetikës, Tirana, Belinda Balluku. E dërgon, po, e dërgon me firmë dhe me vullë, kryetari thotë dretu e përgjishme, por shpronësim se më zulli mua 20 metrë. Shkoj për të marru atje në të asetet, në bashki, thotë aja nuk të njohën, thotë. Nuk një asë të dokumentin, nuk të njohën këtë, thotë, dhe më certifikatën e pranës. Shkoj qëfar ndodhe, po kjo nga më kardë mua, pa certifikatë më kardë kjo mua. Pra këtu ka 12 gjykate të ekzekutuar, që janë detyruar. Kjo është vullë, kjo është qa vendimit preshmonë, ku shë e zhjithë të problemë. Kam 3 vjetë që të adakasin, si gjithë neve këtu. Derë më derë, që në 2020-ën, të nëndorë që o prishën, e gjerë sot, kemi trokitur të prefekti, në hipotek, në bashki, të prokurori, në gjykatë, të advokatët. Nuk të zhjithë njeri. Vinë bëjnë luft me ne këtu që janë 10 familje. Po ne mi është të lodhur të dërmuar me jetën. Nuk do ngronë pushë kundër shtetit. Ta zhjithë shtetit këtë punë. Në që se instituciones punojnë, unë konkretisht për Edi Ramën, për Zotrin, për Kryeministrin, jam shumë pak kënaqur. Sepse vetë foli për hipotekën e Vlorës, dhe regulloj unë, tha, dhe bëj bache me lule, si i thoshme neve. Zero. E Albania është bërë më keqë. Nuk kam shumë për të folu, se të gjithë në një të nashtrehojnë, ne të nashtrehojnë, Zotrin, më prishe shpinë, më gje shpinë. Dhe me këto shtëpit sociale, atore që kalit i mbaj, për 3 vjetë u bë palati tu, 2004. A i për një vit e bëm për neve, po doj, për nuk duan. Nuk duan sepse tani ne edhim si nështuar këtë sistemë. Ku pjeta e ekziston 10 familje këtu apo jo? Ka që kisha për të thënë. Faleminderit. Faleminderit nga juve. Ju falenderoj që ishit me mua sot, në fakt, unë du të bashkohem me apelit tuaj edhe në këtë fund e misioni, apeli i gjithë banorëve shkon për kryeministrin. Banorët janë mes rrugës me aq para sa shteti ju ka dhënë, sot në 2024, prilli 2024, nuk blen dot një banjo apo një dhomë gjumi në Vlorë. Zoti Rama, ajde, dëgjo banorët, dërgo dikë. Banorët kërkojnë shtëpi, sepse janë pa shtëpi. Ky ishte emisioni fol nga lagja 1 maj në Vlorë. Emisioni rast do të jetë në një tjetër zonë të Shqipërisë ku ka shqiptarë që duan të flasin dhe duan që zëri tyre të dëgjohet. Nga unë Erion Skëndaj, kalofshi sa më mirë.